E diela e dytë e këtij viti e ka gjetur qytetin bregdetar të Durrësit pa lëvizjet tradicionale të fundjavës. Zona më e frekuentuar e qytetit ka qenë sot me lëvizje të pakta njerëzish. Rreshjet e shiut dhe temperaturat e ulta, ku nuk kanë munguar vrangësirat, ka sjell penalizimin e dursakëve për të kaluar një ditë pushimi pranë detit. Qitorët e paradites u paraqitën sot me vrangësira dhe shi në të gjithë vendin, ku më të dendura shirat ishin në zonën veriore dhe pjesërisht në qendër të territorit. Nga ana tjetër, pasditja ka sjell zhvillim të vrangësirave dhe rreshje shiu më të dobta. Kushtet e paqëndrueshme atmosferike duket se do të mbeten pezull deri mëngjesin tjetër. Temperatura e ajrit ka qëndruar konstante në mëngjes, por në mesditë ka pasur luhatje. Era nga ana tjetër ka fryrë mesatare e fortë me shpejtësi mbi 40 km në orë nga drejtimi verior-verilindor, duke sjellë në brigje detare dallgëzim mbi 3 ballë.